Edon Zhegrova është një diamant. Tash pas pas na gabu. Pas krejt këtyre vjetëve, Pas pas na gabu. Tash. Pak a si lojtar ndollën si e Zhegrova prej Kosovës apo Miloti, Rashica, Po, sene. Rashica, po. Por, besoni në për Emerald fund vitit po bëhet festa shpallja sportiste sene, vjet, erdh me familje, isha ardh familja e Edonit, Zhegrovës. Po. Nona edhe baba, edhe unë më afru nona, tha, unë jem nona e Edonit, tash. Si, Zhegrovës, tha, ti, tha, para 7 vjetë të Agim Binaku është nderi, në emision sporti ki thonë, Edon Zhegrova është një diamant. Tash pas pas na gabu. Pas krejt këtyre Po, vjetëve, pas pas na gabu, tash. Po ju s'ki gabu, i ki thonë që të dalin fotografi që është Facebook, tash, jo mune me qitë, po une nuk kam Facebook. Po. Ti mos me pas. Nuk jem aktiv, a? Tash nuk jem aktiv, po prap se prap me vajzën kanë kontaktu, kanë qitë ato me Edonin, Edoni të ke, hajdi me do. O, mam, të ke, jam konë me trenerin, kom foto, që të, Bego, apet. Kështu që Edoni është me të vërtet, me të vërtet, po tash, për momentin, unë nuk jam i kënaqur me statusin në Juventus. Juventusi është klubi i madh. Po. S'po thomëne. Por atë kvalitet që po shoh, nuk ka ku me di çfarë kvaliteti Juventusi brenda, nuk ka një sulmues tipik për mu. Edhe ky lojtari që e ka përparësi te Spalletti, me të majtën e Conceição që po lun, nuk është shumë, apo nuk është shumë, jo, po nuk është më i mirë se Zhegrova, ama Zhegrovës duhet me dhonë rastin kontinuitet si këti që po jep. Po. Ky pe i dëshire po do me pëlsit ato gjestet kur pe bën 15 minuta apo 20 sene e ka. Po jepja një kontinuitet. E atë luksin Juventusi, Milano, rrallë të bojnë. Nuk po ja krijan, a? Nuk po ja asin, po prap se prap, une jam i besim që edhe në këtë Juventus ky i joni, Edoni, ko me dhez, ko me dhez, edhe Miloti ja ka nis tash se u kon kriza atje Turqi, Po. po tash po lun, edhe qaj Milot që e ka shpejtësinë sene, a për Vedatin, s'ka çka më thonë. Po dihet, a? Po, jo, me të vërtet u bo simboli i Mallorkës se jam konë vjet edhe par vjet në Mallorkë, Palma de Mallorca, me të reprezentacione edhe herë na vizitoj një natë se ajo konë kampionat edhe e thash, Vedat, ti apo bësh këshe po mja, apo mja kush jam? Tha, trener, unë e si të mi të të këshyrë të televizën, e jam rrit, Po. prezidenta, që s'njo, tash u bo, u bo, u bo. E.